Oj non, oj non, jau. Oh non, oh non. O, bo, bre, se marova, hajt. Po thojnë mos hak që si se ki me hi n'operacion. Vëllai pa hongër se no, sa parnojmë gjitha, këllofës. Gjithmonë kanë thonë briski është sen i keq, mos hish në brisk. Kur gjo si është briski, shka i sakica. Po no, është briskja për burra. Po? Po, ja, gjithçka në rregull, analiza kanë dalë mirë, vend për shqetësim s'ka. A kena me bo një parti, shqetësim parti, mos tani të hiq. Hajt, po, o, nuk ka. Po ti mas mund të këtë se djali, ik mëre se mirë në rregull djali, hajti. Qa ashtu? Baca, je mirë? Valla mirë, shnosh si mulla, u knoqa me di spitalit, po qysha je mirë. Mirë, mirë është, mirë është, tash kime bo mirë, mos tanin. O, bre, doktor, kur qysh jam? Ha? A të them, bre, doktor, kallzëm? Jo, më pas kime një heq, po çfarë dhim ti? A ki mund pi? Pa ti që 3 javë dita pak e pive që edhe na me të pija. Pa që 3 javë pa s'um kanë zonë, alo? Hajt, mos tanin të nëzën, mos ta prolla heq. Po, kush? Veç rriti qetë, se tash operacioni ka me shku shumë mirë dhe besoj që gjithçka në rregull. A është ftoft jashtë? Jo, je mirë është bre jashtë, mirë është jashtë. Dhe qysh? Heq mos tanin. Po, kam. Uha! Kam as emocione, a qysh i thonë? A? Emocione kam. Jo, emocione Po, kena. nër bres ma. Po, në rregull Kisha është. komi bres. Mirë, a jemi gati, koleg? Po, koleg, gati. Ku për mu? Po, mirë, si po ndihesh? Di qysh, vallaj, në për ta. Mirë, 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 s'është problem. Jo, mirë. Okej, jemi gati, atëherë anestezioni, S'kem, koleg. Qysh, s'kem, koleg? S'kem, koleg, qa me bo, s'kem, spitali s'ka, s'kam furnizu, qa me bo? E qysh me bo, pra se njërin pa anestezion? Qysh pa e pi? Po, kolega, po të kujtohet, bashkë e kena kry fakultetin, e di që s'bën, ama s'ka, nuk ka, unë E spital. shka me bo, tash kallzëm, shka me bo, E une? kam një ide. Me ide nuk pihet kë, nuk pihet me Jam ide. gëm, pjavona 10 euro, le të shkon te tafili poshtë në kafesh, le të pina 5, le të bëhet ras. Se ki keq. Oq, apo shkon te tafili poshtë, piu, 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 bënu dras, se për na duhet. E shka pjo vinë drasat mërë tash? Drasat, a? Po. Drasat se operacionist gat, pe bëj një shang që ty, ti mërzitesh, apo pinaj se apo, që e vërështër, qysh be që apo të vi drasa, mos bën hajgore. Ha, Ani kolegu, bravo. mra me diçka. Ha. Pritesh pak? Hajde. Oh, ha, a mbas koshin në lëkurë teme këta se. Koleg! Koleg! Ja, s'pekqyri se mos po pihna une. Për so, apo do më ta pi për një muj? 3 orë më duhet. 3 orë? Sali! Ha? Vesh pak që ty? Kush janë këtë vakt? Vesh pak, Sali. Oh, jone! E në rregull është, të krye. Mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Misa për bashkëpunimin. Ja, vëllai, tash keni thikë se nuk nin sen. Mirë është, mirë është, mirë atëherë. Fillojmë, mirë, më jep skalperin, fashën... Ti a je këtu në butika? Ku mi marr, koleg? Qysh mor, ku mi marr? Ka, mëre nuk ka. Po qysh nuk ka, qysh na e pinum njerin tash ku mi marr? Kem, koleg, Çka me bo tash, qysh ka me... Koleg, nxirrja shtëpinë, le të shkale t'i blen, nomi s'bohet. Po qysh, qysh më janë nxjerrë shtëpinë, kësën çka ka po? Aga Sali, zgjo se kanë ardhur të shtëpisë, po qysh më... E këto e di formulën e shqiptarit. Ua, basi Sali, djali ju ti ka fitu 100.000 euro. Po, do Londra, ku janë? Jo, la dul pinja, se ondra heq. Sali, Sali. Ku janë poret? Po, policia janë të tirue. A mi japin? Ule, më në më shumë, Ngam, Aga Salim, na duhet kështu, nuk kemi fasha, nuk kemi skalper, jo, duhet më shku mi marrë, pa tjetër. A kush, a unë më shku me marrë në këtë smuj të Ja, shko ju në mus po më dhamë, ty po dhamë dash, më Po, po më dhamë, po qysh me shku, në s'dia s'ku me shku, a ku me gjeta. Qysh me shku, e e drejt e qelë djerën del, e më qelë djerën njës, drejt në banatorën të majtë. Shko se i punon një qike dojës, më shka, këtë të dikun tjetër. Qa të shko? Po, jo në banatorën e parë, në dytën. Në dytën, ashtu. Hajt, hajt ma shpejt, hajt se s'kemi ku, hajde. Hajde, Sali, fasha ti merr 10 herë 10. 100. Pa 100 shqipe, po 10 herë 10, kështu malësia po A 50 a ban. Një kuti, hajt. Të ti kja. Po. Sa gjendje shtirë. Na kanë pru. Shtirë është. Shtirë, pa s'ka sen, s'ka. Ai shoqëri kem shta pacienta se dosh me shku në shtëpi. S'ki sen, s'ki e. Po s'punohet kështu. Që edhe me dosh me flaj gjumë s'kam. S'kam gjumë, që? S'ka. S'ka. Jo mjek të keq, mjek të keq qysh pa mjeti, a bëhet operacion pa brisk. Me ve vesh me gisht të s'muj, me gisht hajde hemorroidet, po tjetër sa s'munësh. Çka? E pacienti nuk i. Një kofë. Hajde, basta. Hajde, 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 hajde. Më shpetë më bo dhe ti. Jo, jo, hajde. Që e pruna. Ah, bravo. Mirë, shumë faleminderit. Shtriju, shtriju. Shtri, basta. A një mama pak, një Shtriju, mama. shtriju, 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 shpejt, shpejt, shpejt. Një mama bre pak. Hajde se këmë bo mirë, mos u bof mirë, keq e ki sigurt, po. Koleg, Selam. anestezionin, Selam ju ka po. Koleg, a më janë rrue pak pijen, a me mon, qysh? anestezionin, hajde. Një pije ma të fort, basi Sali! Veç pak e këshyrë. Mirë, faleminderit shumë. Jo. Shkoj. Faleminderit shumë. Ja, që kjo dhe për Bajram nuk quhet. Okej, ma jep skal... Koleg, ma jep... Po e ke marrë. Mos e prej fort se kush këndeti i doket. Shtyma bre, shtym... sht- Mirë është. Faleminderit shumë. Mhm. Aha. Aha. Ha? Pas ka ndërhyrje ultravenoze. A, ultravenoze, një kosh, ha? Mhm. E, Shiqo, Ha? njërë vezake po do këtë... Zorë, qëtë. A, këtu zora qorër. Hej, zora që, us papajka. Ja, nuk she, Us papajka. she zora qorër. Është koleg, A, do të pas ka marrë infeksion të zora që do më thonë do të Po, më prejë dhe po. më orë do të të një noza e cila Fashën, përbon me... po, fashën, Mirë, a veç pak. Koleg, ky pas ka dhe sheqer? Qu, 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 qu. Ku, ku sa sheqerin? U, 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 u. Pas ka sheqer në gjak. Po ti aq, po ky vestor të pas ka hongër zot. Ma jep, ma jep gazën, ma jep Mere gazën po, të... ku, të koleg, shin se veç pak, vara veç pak po koleg, që pa- se nuk guxojna me shtina pracë nëse ka i qu, njërë, qu, qu. shin. Pas ka i Po njërë- koleg, po dija kum hin vetë shërbima më bartina. Mirë, atëherë, Veç koleg, i pas ka dhimë dhe borë ku me ditë punë të huja, këshyrja. mirë, mirë, ë, lut na më jep, më jep gërshën t'ja prejmë zorën. Kon? Gërshërët. Ku me marrë koleg? Qysh mëre ku mi marr? S'kena mërë koleg? Po qysh s'kena tash vora hap? Pa i lash gërshon djen në tavolini prej ta thoj t'i lash. Ku janë? Nuk e di, i ka marrë dikush. U zhdukën. Oh, S'kem. E çka me bo tash? Çka me bo vora hap? Çka me bo? Kepja, varën se me dalë që me që me blejq, kepe ti mi trano fëmijën në shkollës. Kepe, koleg. Qysh me kepe me... O koleg, e kep, e që janë nxjerrëm shtëpinë funit funit, na pundore pare s'pi morëm. Që to s'anë le ti ble vet. O, zot. E që mëre. Shtima që të pen gjelpon? Ha? Shtima pen gjelpon? E pas kalkurën si të bullit, kush që pja kap ka s'pas? Ma jep, a e shtinë në madh, a pa thot, o ti, Po se ke kerën garazh me shti, prit! A shtinë e shqiptari. mo qilloja mërë mose për rrjedh gjak, varra, Po vorra gjak du të me rrjell se naft nuk rrjell. Që, u bo, ha, fini. Që, koleg, ere, ka dal, ka dal, pe, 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 nxjerrët. Ha? Koleg, veç pak, veç pak, mos i ke pa shti diçka ngoj. ah, Veç pak, që, s'ka dert, pak fosh, pak fosh. e shtine, Basali, qashtu, ë, se thojnë rëzot pikali. Kepja mirë, kepja pak me estetik, kepja zemër. a se kena mja shkep apet, që të ma gishtin qëtu? Valla, ki këta dhëmë për ora. Mirë është, tash qysh me qu, Ha? qysh me qu, Qysh me qu? Hoxh. Aga Sali, Pa lidhe bre me qu e njerin ku, ku, bom horu, bom, ha? Pse, Çka mre? i thojna kur qohet? Shka- e shka mi tho? Jo, s'kem që mi bona faj s'kena, na pundore porës t'i marëm. Jo. Qëto, qëto, le t'i ble vetë. Qo, Hoxh! qo, Hoxh! Qu! Hoxh! Qu! Qo mëre o që shkon në barnatore, e na blej do kërshon dore. Qo, o, qo, qo, djalo, ne na jodin zusheno, e na merë skallë perino. Ah, O doktor Johani Peni, ju të mirini për ministër s'keni. Qo ministër, qo djalo, Blena fashat jo dino, dhe gërshont mos na i harro.